Let me see. Martesa me sush. Do t'jeni bekje në sigurisht, ku ju ty. Por edhe një përgjësia është. Përgjësia i uaj mbitë qita dhe një fillit, është një përgjësi njërzorë, dhe një një tjetë, ku më një të kërështë. You have honored our nation of Albania. Thank you very much.